Pacienti rreh brutalisht mjeku në spital duke rrëzuar në tokë nga grushtet. Një mjek ortoped në spitalin Agio urra brutalisht nga një pacient që po nxitonte për në urgjencë. Goditjet me grushta në fytyrë e rrëzuan mjekun për tokë të mbuluar në gjak dhe ai ra prapa duke goditur kokën. Episodi i pabesueshëm i mjekut të rrahur u rrëfye nga Mikail Giannakos. Kolegët e mi në spitalin Agio më përshkruan së fundmi një incident të tmerrshëm, një mjek u ra nga një kriminal. Një burr që hynte dhe dilte nga burgu shkoi në urgjencën e klinikës ortopedike. Diçka shkoi keq tek ai. Pa asnjë arsye ai filloi të godiste mjekun për shkak të goditjeve me grushta në fytyrë. Ai ra duke i rrjedhur gjak, pasi goditi kokën për fat të mirë, me sa duket në zona jo jetike. Për fat të mirë, ai ndodhet jashtë rrezikut, por është plagosur rënd. Situata po vlerësohet. Ky kriminal, i cili është boksier dhe i njohur nga policia me emër, hyn e del nga burgu pse ndodhet jashtë. Spitali do të padis. Ata kanë roje sigurie, por çfarë mund të bëjë me dikë që mund të vras me një goditje? Shoqata mjekësore Agio dënon sulmin brutal ndaj një mjeku në spital. Shoqata mjekësore Agio dënon pa më dyshje episodin e dhunës kundër një kolegu ortoped në dhomën e urgjencës në spitalin e përgjithshëm të AKI-s lindore. Fatkeqësisht vitet e fundit, incidentet e dhunës kundër punojësve të kujdesit shëndetësor janë rritur dhe viktima që përfshin mjek, infermier dhe në fund të fundit vetë sistemin shëndetësor kombëtar. Dhuna në spitale i shpërqendon punojësit e kujdesit shëndetësor nga kryerja e detyrave të tyre dhe nxit një ndjenjë pasigurie si tek stafi mjekësor ashtu edhe tek ai infermieror, si dhe tek pacientët që i drejtohen sistemit shëndetësor kombëtar për kujdes shëndetësor. Shoqata mjekësore qëndron pranë kolegut që ka vuajtur dhunë fizike gjatë kryerjes së detyrave të tij dhe dënon ata që përdorin dhunë, qoftë fizike apo verbale, kundër punojësve të kujdesit shëndetësor që punojnë në kushte veçanërisht të vështira. Ata paguhen pak dhe ja kushtojnë shpirtin e tyre punës.